25 vjet nga lufta e qytetarëve të Kosovës, ne padyshim mund të fillojmë të gjejmë detaje, por mendoj që ajo që po ndodh në sot në Hag është një problem i madh fakt me atë çfarë ata kanë bërë dhe mënyrën se si duhet që lufta, historia edhe viktimat në fakt të barazohen me xhelatët. Edhe duke i ngacmuar në histori të përveçme, në ngjarje, në njerëz, në që lidhen me individin, ne mendojmë ose akt akuza e sotme kërkon të krijojë që ajo ushtri nuk ka qenë një ushtri çlirimtare, nuk ka qenë një aliat i madh i NATO-s në ato, majsa kishte mundësi, por me sakrificë të madhe. Por ka qenë një grup i cili kishte interesa personale, kishte interesa për pushtet dhe për këtë e bëri luftën. Dhe kjo pastaj nesër pas nesër do vazhdoj që të datë moj atë çfarë ata bën. Prandaj ne do të kemi shumë kujdes që mos hymë në histori individuale apo në histori që kanë bënë me individ caktuar, por duhet të vazhdojmë të mbrojmë me shumë fanatizëm atë çfarë ata bën në luftë për qirin e Kosovës. Dhe mendoj shumë që përsa i përket momentit, padyshim pas 25 viteve në këtë rajon duhet të ketë paqe, duhet të ketë harmoni ndërmjet vendeve tona, ajo çfarë ka ndodhur në luftë. Padyshim ka nevojë për gjykim, ka nevojë për raport që s'duhet harruar kur, por sot Ballkani Perëndimor, Ballkani i cili do duhet jetojë, nuk mund të jetë më që në edhe këto histori ta na vazhdojnë të na ndajnë, të na çojnë që një pjesë të kalojë me një alat, pjesa tjetër me alatin tjetër. Kjo do të jetë fakt problematika më e madhe e rajonit tonë, nëse rikthimi i historive të luftës apo historive të cilat për cilën dhanë jetën ata heronë dhe luftuan heronë tjerë që sot janë të gjallë dhe ne i njohim, ne kemi fatin të njohim, të takojmë, por brezat e tjerë do t'i kujtojnë vetëm në legjenda dhe në këngë dhe në vallë dhe në poezi. O Kloz, u bëra si veteran. Jo, u bëra si veteran për shkak të 25 vjetë të kaluar, ne kemi të unë e kam të kura shqiptarë. Në fakt, për kaluar e kam të kura shqiptarë. Në fakt, për kaluar e lufta, sot kam mundësi të kaluar. Tani po kaluar në për shqiptarë. Pra do të të që, ne që kemi mundësi të darim të revizor, nuk mund të godasim gjënë e madhe. Ne duhet mendojmë qarës dhe s'kemi pse lidhim as me aktualitetin. Po jo pra. Sepse tani ajo çfarë ndodhi në luftë, po kalojmë në folklor. Po kalojmë në folklor tani sepse ne folklor fare jo folklor. Jo një sekond. Folklor sepse dha ta njerëzit që u kanë vrarë familjar. Jo një sekond. Kanë drejt kërkojnë drejtësi. Po dakord, pra pa dyshim. Po dakord, por nuk mund ta. Po pa dyshim, nuk kam asgjë biles mbroj fort atë çfarë u tha. Gjithë secili do të marrë të vërtetën. Por ama ata katër udhëz dhe aty nuk gjykohen individualisht. Asnjë fjalë nuk ka për ata individualisht për një akuzë specifike. Ata gjykohen si udhëzues të ushtrisë qytetare të Kosovës. Po lutem, nuk është harruar gjykimi. Ajo që më revoltoi në fakt në këtë moment është ajo që e lidhni me situatën e sotme. Pra, ne duhet të kemi një Ballkan të qetë, një Ballkan pro-amerikan, pro-europian, një Ballkan të hapur për Vučićin. Një Ballkan të hapur në radhë parë për qytetarë. Spaku sot në qytetarë janë gjashtë vëndet të Ballkanit për endimor. Dhe historit e cila është një histori e luftës, një histori e njërit, dhe sot për Kosova e egziston falas e luftës, nuk mund të goditet sot historia sotme. Zoti Gashin, dhe të rrë.